Zotëri Umolli, faleminderit që pranuat ti nënkuadroni. A do të votonit për shpërndarje të kuvendit? Për shpërndarje në kuvendit, pasi t'ja jap llogari qeveria, do të votoj. Pas votimit qeverisë. Pasi që t'ja jap llogari qeveria? Po. Çka nënkupton kjo? Kjo i bie që duhet t'japin ata dorëheqje? Jo dorëheqje, po duhet shkarkohet qeveria, sepse komplet problemet që janë shkaktuar në Kosovë janë prej qeverisë. Po, në rast se, pra ne i dim qëndrime televizijës vetëvendosje, që ata nuk dorëhiqen, dhe i dim forcën e në kuvend që nuk është e mjaftueshme në numra për ta shkarkuar një qeveri. Opsioni për shpërndarjen në kuvendit duhet më reali bazuar në numrat për cilat është folur deri më tash. A mund të llogaritet në votën tuaj apo jo për shpërndarje të kuvendit? Jo, nuk unë të llogarit, por ashtu se besoj që shpërdorja kuvendit tash është interes i Serbisë edhe interes i perëndimit që është për momentin shumë profesor. Zotëri Umolli, faleminderit shumë që ishe në Debat Plus. Faleminderit. Faleminderit. Ishte Zotëri Umolli. Kërkoj ndjes.